Jemi rikthyer dashur miq që sërish në emisionin Mirë Mëngjes Shqipëri, më kot Matilda po mundohet të masi sasinë e nitratit. Nuk punon kjo aparat. Ke marr aparaturën e gabuar Matilda. Sepse sot do të flasim pikërisht për këtë temë, ashtu si kundër kemi lançuar herë pas here gjatë emisionit Mirë Mëngjes Shqipëri, a janë të vërteta pikërisht këto aparaturat të cilat me zor presit bëjnë pjesë rrjeteve sociale për të vjedhur vëmendjen, për të vjedhur sa më shumë klikime dhe like të mundshëm. Do të kemi mundësi të diskutojmë sot në studio me zotin Arben Shyta, agronom. Mirë Mëngjes, mirëseri. Mëngjes. Dhe gjithashtu me zotin Artur Xheka, fermer. Mirëmëngjes, mirëseri zot Xheka. Mirëmëngjes, mirëseri zot. Mirë, e nisim pak me zotin Xheka se është fermer dhe besoj fermerët në kultura të ndryshme do duhet të përdorin sasi të ndryshme nitratesh apo pesticidesh për të ardhur në ndihmë qoftë tokës, po qoftë edhe farave të ndryshme. Çfarë janë nitratet? Pse përdoren në bujqësi dhe a ka standarde të përcaktuara për nivelin e nitratave në Shqipëri? Atëherë, nitratet janë ushqimi bimës. Në kuptim të ushqimi shtesë që ne japim bimës. Nëse do ta krahasonim bimën me njeriu, pasi edhe bima gjallëses, nitratet janë në një farë mënyrë serumi dhe ilaçi që jepet bimës që tritet e shëndetshme, që tritet e bukur, e mirë, e plot, me pesh, do të thonë, me gjithë parametrat që kërkon tregu. Këto janë nitratet, pastaj se si përdoren, se sa përdoren, si çdo gjë që kërkon masën e vet për të përdorur, edhe nitratet duhet të kenë masën e vet që të përdoren. Kjo pastaj është temë gjatë që po ne kemi rreth 15 minuta për ta diskutuar. Ku qëndron problemi tek sasia që përdorin fermerët për të arritur të shëndetshme frutën, frutin apo tek cilësia e nitratit, për të kuptuar që ku është problem? Po, në që se të ka një problem, mendoj që është problemi tek sasia, po, si shtash është një teme gjatë që do të versu njerë, do të dhe në që a është sasia e tepër që i hidhën, sepse një fermer, për shumë që të thush, i hodhë një sasi tepër nitrati, atë nitrati nuk ka fal, nuk ka fal njerë, je ble me lekë, që që normalisht Nuk e hedh pa kursim. Pastaj, kjo pjesa tjetër e vëmendjes që është kriju në përdorimet e nitratave, kjo pastaj besoj që kërkon një bisedë më të gjatë dhe më të detajuar për edhe qenë, më të specializuar. Më të specializuar, që është e vërtet apo s'është e vërtet, domethënë është problemi nitrati apo është problemi diçka tjetër. Neve sot kemi jemi në një ka hyrë bujqësia për shumë vitesh, ndoshta për më shumë se 50 vitesh në një fazë ku prodhohet pafund, do të ti mund të prodhosh pafund, nuk është problem prodhimi, problemi është shitja. Kur faktikisht më përpara ka qenë problemi, ka qenë prodhimi që të ngopi tregu, ka qenë e kundërta. Me zhvillimin e teknologjive, me zhvillimin e kësaj nitratit, pesticideve, të çdo gjë që ne japim bimës, atëherë doli nga krau tjetër, që ne prodhojmë pa fund dhe nuk arrim do të tashesim tërë. Kjo është politika që është sot, do me thonë, popullësia është mbi ngopur. Zoti Shqytaj, çfarë komentoni ju në raport me cilësin apo me sasin e nitratit e para dhe e dyta? Zoti Xheka tha se sot ka një vëmendje të shtuar, ka një prodhim më të shtuar. Ndoshta edhe për shkak se qytetarët po japin rëndësi tokave, nuk i lënë më djerë, siç thuhet, edhe në gjuhën popullore, por i kultivojnë ato, i mirëmbajnë tokat dhe sjellin kultura të ndryshme, duke i mbjell qoftë për përdorim vetjak, po qoftë edhe për një treg pakica. Po, është kënaqësi që kemi Arturin këtu, sepse unë e njoh Arturin dhe është një nga fermerët më të mirë, e ndjek dhe në rrjetet sociale, sepse ai punën e tij edhe e prezanton. Është bërë dhe më virali kohët e fundit. Është më virali dhe ja vlen që të, ka dhe një dyqan shitjes dhe ja vlen që të blesh tek Arturi, se është shumë i kujdesshëm në trajtimin. Por, po themi atë që janë nitratet dhe nitritet, mirë do bënit ma linit mua, sepse kjo duhet parë në aspektin teknik profesional edhe në aspektin ligjor. Nitratet dhe nitritet janë komponime organike, janë jonet NO3 dhe NO2 të azotit,
të kriprave të acidit nitrik, të nitrateve, si nitrati amonit në 4-3, nitrati i kalciumit, që përdoren si plera në bujqësi. Tani, këto janë kripra të tretshme në ujë, do me thënë plerat kimike, këto lloj plerash kimike treten me njëherë në ujë. Ndërko, nitrate dhe nitrite përmban edhe urea që është lëndë organike, po do 15 ditë të dekompozohet edhe të shpërbëhet të kthehet në nitrate, edhe nitrati amoniakal që është në H4 kthehet në nitrate, sepse nitratet janë në formë në gazshme që i thith bima nga solucioni toksor. Dhe tani, këto diskutimi është që sa do marë bima, sa do jenë brënda normës dhe sa do jenë binormë. Tani, pyetja për prodhimin e math. Prodhimi i math nuk është se është në termat të tila sasie që ne kemi mbi prodhim, se ne jemi një vënd i vogël. Po, mbi prodhim është në raport me populatën, në raport me importet, e problemet të tila që shpesher edhe pikpyetje ka konsumatori dhe ndonjëherë më mirë blen ato salatat e paketuara që vindiku nga importi se sa ato të Arturit, po themi, apo të fermerve të tjerë. Kjo është situata. Tani, puna është këtë sasia e nitrateve që si pas këtyre aparaturove që kanë dalë në shqitje për t'i qëndruar pak temës, e përmbajnë me sasit e lartë. Pra sa të sigur të janë produktet që ne konsumojmë, qëfar përmbajtje, qëfar përqindje të nitratit përmbajnë dhe a janë sigur të aparaturat? Po, atëhere, po flasim për aparaturën. Unë kam, me qënë se jam evidentuar dhe një 2-3 herë këshu në media, kam punuar në AKU dhe mundohem t'i njofë gjërat, ky pronari i Green Testit më ka ofruar mundësi punësimi. Dhe unë në njojta me këtë Green Testin para 6-7 vitesh, edhe nuk pranova të punësohen të kjo kompani. Sepse për mua nuk ishte bindse. Dhe ndërko, me hulumtime dhe me, po themi, mendime pozitive të specialiste më të kualifikuar, a ishtë një aparatur që nuk është i certifikuar, sidomos në vëndet e bashkimit Europian, nuk njëhet si një mjet që ty duhet të shërbej. A ishtë futur fatkejsish në tregësh, po të shikosh është futur shumë edhe është si një alternativ. Por për mua është i pabesushëm. Të besushme janë analizat që bëjnë laboratorët e certifikuar për këtë punë. Dhe fatmirësisht dhe ne kemi një tillë në ISUV, por që është në fillimet e veta në ISUV. ISUV-i dhe Ministria e Bujqësisë duhet të ngrënë nivelin e kontrollit të nitrateve dhe nitriteve në produktet bimore. Ne jemi të rrezikuar nga nitratet dhe nitritet në një kategori perimesh janë perimet gjethore, të cilat kanë edhe një afat të shkurtër rritje, dhe këto janë si të ashtu quajtur perime nitrat dashëse, dhe nga këto duhet të ruhemi, nga këto duhet të ketë kujdes fermeri në plerimin e tyre, nga këto duhet na ruajnë institucionet shtetërore, që në fund fundit, siguria ushqimore është detyrë e institucioneve të sigurisë ushqimore, që edhe në Shqipëri ekzistojnë, por që nuk janë maturuar në atë nivel që ne të kemi besim të plot, konsumatorit këtë besim të plot, sepse në qofë se dikush nxjerr atë mjetin për, që është i pabesushëm, atëherë shteti duhet nxjerr analizat dhe duhet thotë që aparati është i pabesueshëm, por unë jaku i kam disa analiza që kam bërë për nitratet dhe nitritet. Po mirë, do të marr një shembull konkret. Kemi sallatën jeshile, kemi edhe spinaqin. Si ta kuptoj unë si qytetare, pra çfarë dëmesh më jep mua sasia e lartë e nitratit që mund të jetë përdorur për spinaqin, rritjen e spinaqit dhe të sallatës? Bukuri, shiko, unë do sugjeroja një herë të gjithëve që merren me këtë problem të sigurisë ushqimore që të shkojnë edhe një qikë drejt këtyre organeve mjekësore, si që është Instituti Shëndetit Publik, edhe një mjek mund të vijë dhe të flasë shumë më mirë nga unë për problemet shëndetësore që krijojnë nitratet dhe nitritet. Po gjithsesi, unë i njoh ato probleme, sepse ne agronomët jemi për të prodhuar, por e tuar këto regullat që nitratet dhe nitritet jenë brenda normave të caktuara. Duhet ta pranojmë që nitratet dhe nitritet janë të rrezikshme për shëndetin e njeriut. Dhe kanë diçka
për ta shpjeguar mollësisht, nitratet janë ionet NO3, të cilat janë më të pranishme në tokë dhe thithen nga bima, dhe pasaj ato reduktohen në nitrite, ionet NO2, të cilat reduktohen një pjesë edhe në bim, pastaj kur kalojnë në organizëm në përmjet prodhimit, reduktohen edhe në organizëm nga NO3 në NO2, dhe NO2-shi mendohet që është më rrezikshëm për shëndetin e njeriu, sepse a i lidhet me hemoglobin e gjakut, dhe gjaku nuk qon hemoglobina, nuk qon oksigen në për organe, po të qon NO2-shin. Dhe ky NO2-shi është deri në helmus që kryon një mbajtje të frymarrjes, një cianoz që në gjunë mjekësore, përveç nitrosaminës që krijohet, që dyshohet se është kancerogjene, nga këto dy komponime, NO3 dhe NO2. Si të mbrohemi? Si të mbrohemi? Gazetare foli, ne për përsëris prapë, të rrezikuar jemi nga perimet gjethore. Këto duhet në mbroja i që përdor, Arturi duhet në mbroj, sepse Arturi këto plerat azotike, që janë nitrati amonit, nitrati kalciumit e ku diun urea, nuk duhet i përdor afër konsumit. Ato duhet përdoren mundësisht në mbjellje, edhe bima ta ketë pleun aty. Edhe pastrohet gjatë rritjes. Edhe pastrohet gjatë rritjes dhe ne mund të konsumojmë një produkt që i ka në normë. Kush është norma? Është 2000 deri në 3000 miligram për kilogram mas të freskët, që duhet ta bëj laboratori dhe duhet të thotë që është brenda normës ose mbi normë. Ja, ta pyesim Arturin, si na mbron? Si e mbron ti Artur konsumatorin, i cili ka një besim në fermën që ti tashmë prej vitesh operon në shumë sukses? Flasim për raste konkrete, unë konkretisht nuk e përdor fare nitratin në sidomos vegetacion, tek sallata dhe te spinaqi, pasi janë bim që kanë ciklin e shkurtër. Domethënë, nëse mbjell sallata edhe në kohët e ftohta, do në ditët e ftohta që nata është më e gjatë dhe dita më e shkurtër, maksimumi për 20-25 ditë, do të thonë është gati nga momenti mbjelljes deri në moment, kështu që nuk është e nevojshme, do të thonë për mua që ta përdor nitratin, pasi kompensimin e peshës që do më jep të nitrati, unë e kam gjatë të çmimit, sepse ai konsumator që kërkon produktin tim normalisht do ta paguaj më shtrenjt pikërisht, domethënë për këto arsye. Për shkak të sigurisë si ti për shkak të sigurisë, për shkak, domethënë, nëse po themi një deg sallate e imja shkon maksimumi ke 150 gram, 200 gram shi mbas 45 ditësh, dikush tjetër mund ta nxjerrë edhe 400 gram apo më tepër, domethënë, po që më nuk intereson, sepse është kjo. Po, besoj që po flasim për rastet e përgjithshme, do të thonë po flasim për gjithë, dhe normalisht që çdo fermer përveç se pjesës pasionit, do të thonë ka edhe pjesë pune. Në kuptimin që në fund ditës duhet të çojë. Është edhe biznes. Po, është biznes, do të thonë duhet të marrë edhe familjen e vet përveç që unë në një farë mënyre e kam zgjedhë subvencionin, e bëj vetë subvencionin nga e fermës time, sepse kam dyqanin tim që subvencionon, dhe ferma mu që vëmë del me humje, dhe por dyqani subvencionon fermën dhe në një farë mënyre. Pra, du të dalë tu që fermerët duhet të kontrolohen, por dhe të subvencionohen nga shteti, do me thonë, apo nga shteti, apo nuk e di, duhet të subvencionohen në mënyrë të tjilë që në qëfëse unë do të të garantoj një prodhim të sigurt, pa nitrate, pa nitrite, pa këto problemet që po flasim vazhdimisht, atëherë dhe ti duhet të më garantosh mu çmimin. Jo, për shumë, del fermeri prodhon një produkt shumë mirë, shumë sigurt e tjerë, dhe në fund ditës pastaj detyrohet që ta shesim me çmime që nuk nxjerr dot as shpenzimet e veta dhe nuk ka. Ja, unë mezi plotësoj ato nevojat e mia, domethënë klientëve të mi, kështu që
nuk eksportoj. Megjithatë, krahasa dhe eksperiencës tuaj, ju tha që është pasion, por në fund kthehet edhe si një nevojë për të mbajtur dhe familjen. Dhe kur bëhet fjalë për biznes, kur e shohë një sidomos bujqësinë si biznes, këtu ndoshta fillojnë edhe ato dyshimet më të mëdha që mund të kenë konsumatorët tek fermeri. A është i vetëdijshëm fermeri vet, pra në aspektin njerëzor, për dëmet që sjell nitrati? Po besoj që gjithë secili është i vetëdijshëm në punën që bën për pasojat që sjell, sepse jo vetëm fermeri, domethënë kanë pasoja çdo zanat, çdo ka pasoja në jetën e përgjithshme të gjithëve. Pa tjetër që gjithë secili është i ndërgjeshëm, por gjithë secili ka ndërgjegje individuale. Kuptimin që përveç ndërgjegjes duhet ketë dhe ca të heqe veshje apo ca masa që të mos ngelemi vetëm ke ndërgjegje. Kur i suvi, si shta, ndjes, Flor, kur i suvi, si shta, dhe profesori, është në fazat e ndërtimit dhe dhe të pasje se një laboratori bashkohor europian me të njëtat standarte, atëherë si bëhet kjo masa të reqja e vëmëndjes për ata cilët mund të abuzojnë? Shiko, se pari njëherë ne, kysh një gjë shumë e mirë, nuk naja shumë që erda, ka të bëjmë sensibilizimin. Do me thënë, fermeri duhet a di që janë nitratet dhe nitritet. Nuk duhet a di vetëm në agronomët. Dhe ai duhet të di dhe dëmin që ato bëjnë kur janë në ashtu. Pra, po e marrim të mirëqen që këtë e di. Dhe mbas kësaj, sensibilizimi është shumë i madh. Ai abuzon, pastaj varet nga ndërgjegje vet, po themi, dhe edhe fermeri, po e quajmë të pa informuar, mos i bjem shumë në qafë, por edhe operatorët e tjerë të bujqësisë, në qoftë se shikojnë që shteti ka lënë hapësira bosh, ata futen me interesin e tyre. Shteti duhet i plotësoj këto hapësirat bosh, që të ketë një monitorim të nitrate dhe nitriteve. Falë se ndoshta na përfundon koha dhe duhet ta mbyllim. Cili është produkti që abuzohet më shumë nga fermerat, aty ku ka dhe fitim, nëse le themi flasim për një produkt abuziv me nitrate? Për perime thua, po për plerat? Për perimet. Tani, përsëris prap, gjethoret janë ato që kërkojnë shumë nitrat, shumë gjethoret, plera kimike. Dhe nuk dua ta lë pa thënë se pyeti gazetaria e çfarë, si të zgjedhim. Do të thënë, ka disa element. Për shembull, tek sallata, tek spinaqi, pjesët ku nitrat dhe nitritet janë më të koncentruara, janë rënja e kërcelli. Për shembull, një sallat ti mund ta marrësh dhe ta presësh atë pjesën e kërcellit dhe ta flakësh, se ajo e ka përqendrimin më të madh. Gjethet e vjetra kanë përqendrimin më të madh. Dhe ka dhe një gjë shumë interesante. Në bim ka një nitroreduktaz, një enzim, e cila gjatë ditës i redukton nitratet dhe nitritet në pranit diellit, dhe mirësh që sallata dhe perimet ti vjelësh në mbrëmje, jo në mëngjes. Që fatkeqësisht vile në mëngjes dhe vinë në treg. Faleminderit zotëri që ishit me ne në studio. Faleminderit ju. Faleminderit edhe ju të nderuar shikues për vëmendjen. Nesër avazi në orën 6. Si jemi nesër?